Masoker! Masoker ku dreti o lojtë e kanë më... Allah, e i në miqë, me qka më bëjloni të e kanë me gura? Si kretë dy jaja, me sapun! Qysh me sapun? Me sapun dhe? Kur onë që i kanë shkull, hollë janë e qëtë njëra në tesha, një riskë sapun. Njëra në tesha e riskë sapun, e kur po që i ka këtu për qëtë të fërë prasoke. Me sapun, një riskë... Po, sapun, njëra në tesha. Sikur kur qëtë flia. Pa shketë, sa ka të umër e bacë. Jënë kërë onë që atë kohë nga keni. A na ndreqe, na i ndreqe. Po, ndreqe, ndreqe, dhe ba mu t'jene qatë qikun e di kanë zëjti që ka qyrë me punu me ta tjera. Qikën që du me ta thirë në Qenefa? Qëto shkojbe? Qenef. Jo, jo, gjithë. Ate shkojmë nëzë nga pimë kaj kafe, e folmë qikën atje nëzë. Ani me përshajën e maqinën e te provojmë, apo... Po te ta pimë kaj kafe, ta këshyëm apo përë. Hajde, hajde usta, hajde. E mëri miqë, e mëri miqë, më shpoqë. Bons mirës ta. Pa mirës. Unë gjë me bobe. Tërket, a dhe pa të ujë? Jo, mërë. Mira. Mira dhe më shkaj keqë. Isholla është lishet ma qinë nga kohë. Isholla për gojët lëmët. Lëmë është në dojtë, ka veti. Pas ke qikë shumë, mira. A se ti me sapuntesat, a? A se jo ti po ploka? Ploka, po me riska sapunit. Ni rënë teshe, ni rënë sapunit. Ni rënë, sikur flije për kushtet, sikur flije. Rënë bi flije, po nuk kanë se macina, mesaje, flija, pak, aten. Aha, po. Se ato me truka, me shtu ujtë, shkën t'i qyshtë. Po. E kjo cika, kjo me prashak. Kjo me prashak. Shumë mirë, ti me prashak, a? Po me prashak. Ashtu me prashak. Usta, a pedhez? A, në skoll. Këtu. Falë, da i njëmë. A se... E... Usta, njo bëta thamë. Bëti hova e ki. Se me fjallë kja dhe nuk të merë ve. Se le mo me këto i sharejtët tua. Bëti hova e ki. Shfar i sharejtët, ba. Qëto që? Që për bërë? E, tarë kusherim, mësë më fendon një mojë me të nërejsh masinë me pikë ofë, mësë më mundi i keqë. Edhe mos duj me aftësit ku fisku me të njerëzve. Shë, bro. E që ka të mirën kiti? Qa të mirën kiti? Unë punoj me struja me qësi zene, atë njësorën nga për të qosë me struja vi pandere. Po, a? Në që nga me të halu o struja në trupë, në qyshëm të nëjë ka herë të detë, veç më koqit e dora, që më delë struja ka herë se se më ka dollë krejtë. Problem paske... E ti po duke që një morë, tu i sharejtë më ju bo të gjindë A ki zënerin nga të ty? E, po në dytë të boba kënelt, se ustohi kishë struj shumë mrena. Mu shumë janë dhejtë që ta struj për trupi. Kërë jërë, qita është, më djemë të mi. Qita është, ta hi e këmë strujët, edhe sto pa asë një lekë. Pa arë heqit, a ti më stojnë. Qirojnë të doktori nuk e morë, e ndrejsh a pa qirojnë. Rusë, parë që. Qërë rusë, hiqë mëni. Ja, ti parë në.